Asnjëherë nuk jam ndarë nga arti në fakt. Kam filluar që e vogël, prindrit më thonë që 5 vjeç në fakt, me letër, me laps. Pastaj e zbuluan mësuesit e mi, profesorët e mi. Nëse jam shkëputur, mund të them vetëm kohën kur un kam lindur dy vajzat e mia, që ka pasat shkëputjen, por jo që jam shkëputur plotësisht nga arti. Duhet të kushtoja vëmendje arti tjetër që kishim formuar. Po, kështu që nuk jam shkëputur asnjëherë dhe nuk besoj që do shkëputem asnjëherë nga arti. Arti ka lindur me mua dhe do të vdes me mua.